Festimet e 20 nëntorit, Bashkia Shkodër i ka përmbyllur me një koncert muzikor, koncert organizuar pas ditën e sënës në Teatrin Migjeni me orkestrën frymëruar të bashkisë me pjesëmarrjen e korit Prengjakova. Ky aktivitet u organizua në Qendrën Kulturore Pjetër Gaci me bashkëpunim me Teatrin Migjeni dhe mbështetjen e Bashkisë Shkodër në kuadrin e 110 vjetorit të shpalljes së pavarësisë. Kjo është në vazhdim e koncerteve që Orkestra Frymëruare organizon jo vetëm në evente të ndryshme dhe festa të ndryshme, por edhe janë koncerte jubilare të cilat kanë një rëndësi të veçantë dhe janë në përputhje me aktivitetin e bandës. Pasi shpallja e pavarësisë po ta shohim në një farë logjike të zhvillimeve muzikore në Shqipëri ka lidhje edhe me zhvillimin e aktivitetit të orkestrave frymëruare dhe pikërisht këto kanë fillesën në Shkodër në vitin 1878 që përkon me lidhjen e Prizrenit dhe gjithashtu ndër vite, pra orkestrat frymëruare kanë mbështet vizjet kombëtare shqiptare. Në festën e flamurit Bashkia Shkodër organizohet disa aktivitete.